Koncepti Samson është, në qoftë se ti do më shkatrosh mua, unë do shkatroj gjithë tjerët përveç teje. Se gjithë kanë fajin që mu shkatrova. Ky është projekti Samson, opsioni Samson. Pra, do ketë bombë atomike për çdo kryeqytet në botë, të rëndësishëm. Sepse nëpërmjet këtij opsioni Samson, detyrojnë gjithë botën që të jetë në kujdes çufave. E kuptove logjikën. Nga e di unë dhe çfarë po them unë, e budallë po them unë. E keni shumë kollaj. Kërkoni, lexoni, edhe në Wikipedia po doni, edhe ku doni ju, ç'është opsioni Samson. Do thot doktrina e hakmarrjes globale, siç vjen nga Bibla Samsoni, në qoftë se Izraeli shkon për shele. Pra nëse shkatrohet Izraeli, do shkatrohen të gjithë tjerët. Në mënyrë që të tjerët ta dinë që të mos e lejojnë shkatrohet Izraeli. Pra është një gjop, një shantazh. Tani problemi i Izraelit është teknik, logjistik. A ka, më fal për shpejt. Po pse duan të vendosin dhe Shqipërinë? Stop, të lutem. A ka me nder Izraeli ta bëj këtë gjë teknikisht? E vetmja mënyrë që ta bëj Izraelin kushte aktuale, për shkak të sistemeve globale, është ta bëj me bomba të fshehura, që quhen mina. Pra, bomba transportohet në një trailer, vendoset fshihet në Paris dhe rri aty. Ditën që duhet shpërthet dhe hidhet në Paris. E kuptove logjikën? Sepse nuk ka teknologjinë e mjaftueshme, se nuk e kanë lënë, që ai të godas me raketa Parisin, më kuptove logjikën. Pra e vetmja mënyrë që të funksionojë projekti Samson është pabesia. Që i shkon, apo djallëzia. Shquhen brenda. Pra, false flaget, sa i ta plas ty dhe thot ta ku thaj tjetri. Sepse duke qenë se nuk e është bërë pjesë e konventës ndërkombëtare të armëve atomike, ai nuk është i kontrollueshëm. Dhe struktura e doktrinës shtrydhësore është pabesia. Tani, për ta bërë këtë gjë, është e vështirë, se me ta kap, do thotë që ti ke bërë akt lufte apo jo. Kush është zgjidhja më e mirë për ta bërë këtë? Sipas manualeve të NATO-s, është zbuloj Ivanka një ishull, që është rren, që në fakt është familja Rothschild, që ka ngjizur gjoja një ishull që është në hall të Ramës për të blerë familjen Trump, për të korruptuar familjen Trump, në vetë Ivankës që shkon me shapka ua sa bukur, e cila do të ishte preteksti që gjoja kushteni do bënte një resort në Sazan. Çfarë është Sazani? Sazani është ishulli më i fortifikuar i Mesdheut. 3200 bunker. Tunele pafund, plotson të gjitha kriteret e një ishulli antiatomik. Pasi ke parasysh do thot ishull antiatomik. Vendi ku ti mund të vendosh armat atomike duhet të jenë antiatomik zona përreth, që mos goditet. Se e bën pa vlerë, apo jo. Hidhi një bumje i ishullit dhe mbaroi puna, apo jo. Çka do thot me fjalë tjera? Ishulli i Sazanit me 3200 bunker nuk u zgjodh kot që të bësh nga zonë ushtarake në një zonë turistike. Është ishulli më i rëndësishëm që kontrollon gjithë detin Adriatik. Po sa vende preken nga kjo gjë? Se njerëzit thënë kufitarët, pra, Italia, Malizi, Kroacia, edhe Shqipëria, apo. Austria, Rumania, Hungaria, Serbia, Greqia, gjithë zona, Bullgaria. Pse? Sepse deti Adriatik është deti i gatishullit ballkanik. Pra e lidhin gjitha interesat e zonës. Dhe kur mos haro që lufta parabotërore nuk ka marrua asnjëherë. Nuk ka filluar. Dhe ti di luftën e austriakëve për Adriatikun. Perandoria austro-hungareze, Sloveni, Kroaci, Malizi në kontroll dhe Shqipëri. Përfshi Kosovë, Maqedoni e kështu me radhë. Që është lufta klasike e aleancave të vjetra, Gjermani, Austri, Turqi. Aleanca tjetër, Francë, Greqi, Serbi, Qipro greke, Izrael. Shkojmë Pashaliman tash. Pashalimani është baza e rikuperimit të flotës ushtarake, Izrael, Qipro greke, Greqi.
Franca supporter, Gjermania supporter i Turqisë, Franca supporter i Greqisë. Po s'mjafton këtu se kjo është më e rëndë që të them tash. Marrëveshja e detit jon që t'i kaloj gjithë i Greqisë. Ne të kemi vetëm fuqinë e tretë. Që të kalojmë detin jon do ta duhet paguajmë qera grekut, që është bërë nga Berisha, Rama, Adriatik Lapa, Agron Shea dhe Arlind Qori. Mos më harroni këtë emra. E sfidoj Agron Sheajn, sfidoj Adriatik Lapajn, sfidoj këtë Arlind Qorin kur duan debat se kush janë ata në këtë histori. Me libër shtëpi janë nxjerr, Altin Goxhaj. Përballë, kur të duan, me le të nxjerrin zarat e tyre, s'ka problem. Po të vinë me kompetencë, thonë që jemi përfaqësues. Mjafton kaq. Pra ti të autorizuam. Më të mençmit më le të nxjerrin. Do t'i nxjerr sa shabat gojë të ndyrë që janë komplet sklerit e Izraelit, sepse deti jon është bërë marrëveshja me Francën, që çufot e Francës me kompaninë e tyre të naftës do këndojnë gjithë detin jon në territor grek. Dhe arsyeja e Macronit me Ramën, që dalin kështu si jemi dy shqiponja, ore lebore, ka të bëj me pazarin e madh që Greqia për të fituar Francën kundër Turqisë, që Izraeli për të marrë Shqipërinë, i kanë ofruar Francës të gjithë detin jon, komplet. Që Franca me kompanisat naftës të marrin kontroll këtë sektor në Greqi. Kështu pra Grekuja ka lënë naftën e vet Francës me kushtin i marrë detin shqiptarëve. Dhe zagarët tanë të Francës, Rama, Berisha me sa dushti, janë gjithë shërbëtorët e ndyrë të kësaj skeme, dhe koncepti është që Ishulli Sazanit do të jetë baza ushtarake atomike e Samson, që do të thotë çdo kryeqytet i Europës kërcënohet nga Sazani, i vogël i Shqipërisë. Dhe projekti Samson ka përballë garanci pa Shalimanin, kurse Zvërneci, për ata që kanë memorie nga Vlora, moshe vjetër, jo tani. Do kujtoj që në Verdë është gjithmonë bumje, 4 herë bumja, 5 herë bumje, që bëshë stërvitje detare nga Zvërneci në det, nga ana tjetër nga Sazani në Zvërnec, ke ky territori. Pasi ishte zona ushtarake numër 1 e Shqipërisë, për shkak se Shqipëria kishte si strategji mbrojtje detare dhe ushtarake modelin iranian të Hormuzit. Nëse Shqipëria do sulmoj, Shqipëria do bllokonte Adriatikun. Dhe Sazani shërbente si një Hormuz. Kapi çik logjikën. Dhe nuk ekzistonte asnjë vend në botë më i fortifikuar më i fortifikuar se sa zona Karaburun, Zvërnec, me Sazanin mes, ku sasia e tytave të zjarrit që godisnin armikun, ose pësak që e bënin të pakalueshëm Adriatikun, me topa që kishin distanca ekstreme, ishte gjë më absurde, më psikopatike që mund të ketë parë ndonjëherë ndonjë njeri i kohëve të sotme, po që ata që kanë njohur ushtarake shqiptare, ju duket fare normale që një çmenduri bombardimi. Shuhesh çdo gjë aty. Koncepti është Hormuzi i Adriatikut është një, kurse Samsoni i Adriatikut dhe i Europës është çështje kryesore. Pse është çështje kryesore? Nëse problemi i Pashalimanit, Zvërnecit, Sazanit në aspektin e Hormuzit ishte problemi madh për interesat gjeopolitike ushtarake të kufizuara gjermane, italiane, kroate, të kështu me radh, austriake kështu me radh. Problemi i Sazanit si Samson është problemi i gjithë Europës, që shkatërron të gjitha modelet e sigurisë rajonale. Prandaj është kthyer gjithë vëmendja e Europës tu? Prit, se s'ka marrë. Ku është sekreti kësaj gjë? Në të gjitha manualet tash po rishkruhet opsioni Samson, duke ndryshuar me Sazanit, Ishulli Samson, në terma ushtarak, në terma gjeografik. Dhe gjithë Europa sot është kundër Ramës, përveç Francës është në dilemën e detit jon, që do të jepet kompanisë franceze, që ka lobuar ke qeveria franceze, që ta marrin ata dhe duhet jepet kjo që të merret ajo. Më kuptoj logjikën. Por Franca, pavarësisht lobimit të një kompanie nafte, që s'është gjë e vogël për Francën, është gjithsesi në halle të mëdha elektorale dhe Gjermania po lufton fort që të bindi Francën që Rama duhet shkullur, se është mbrojtja franceze
e klyshëve të Francës në Shqipëri. Siç ka qenë gjithmonë që kote Evrogjës, sot Pashës, Berishës, Ramës, Nanos, e gjithë frankofonisë, kontrollit që ka kontrolluar Shqipëria. Mendo, shqiptarët ka kontrolluar gjithmonë frankofonia, e cila ka qenë aleati thelbësor i Serbisë dhe Greqisë, ndërkohë që ne duhet të kishim gjithmonë raporti me Gjermaninë për shkak të mënyrës së jashtëzakonshme gjeopolitike, kështu jemi ndar, kupton? Dhe Gjermania ka aleancë kryesore me Turqinë. Tani në gjithë të lloj rrëmuje të madhe, që anglezët luajnë me të gjitha pajet duke tallur me nderën me të gjithë, e kanë humbur fuqinë pak. Janë bërë ca grindavec që po plakën, suponon më ajo dhe duhet të bëjnë seks, po s'kan fuqi me bë seks, dhe koncepti është që në këtë fazë ku ne ndodhemi, Gjermania, Turqia po bëjnë çmos të heqin Ramës pushtetin. Po as u shkon mend me dhon Berishës. Dhe kur ti shef që Berisha gjithmonë kur bën protesta, nuk harron asnjëherë të bëj postër kundër Erdoganit, e ke vënë këtë gjë? Ka lidhje pikërisht me frankofoninë. Ka të bëjë me shabat gojimin e çufove. Po çafut. Ore, po kjo është klasa më e neveritshme që ka panë Erbota me në vend Mërburg dhe nuk thënë kot njerëzit Rama burg Berisha burg, nuk është se do fusim në burg. Po ka të bëjë me ligësinë e një klase politike të ndyrë që urren vendin e vet dhe ka shit vendin e vet. Po kuptoj logjikën. Koncepti është që dhe këta zarët e rinj janë më të këqij se ata të vjetrit. Këta e kanë shit më shumë. Janë lëpirë ke ambasadë e Izraelit gjithë. E pse si tha Lind Qori? Ligji i tokave bujqësore tha, bëhet që ta marrin oligarkët. Pra, ligji për të shituar do marrin kompani offshore të oligarkët shqiptar, po ja u them edhe një herë. As u bën mend më marrë me bujqësi. Se nuk janë borgjezi prodhuese, janë borgjezi rentiere, merren vetëm ndërtime, me shit metra katror. Janë shterp, janë mediokër, ignorant dhe kafsh. Dhe vetëm arsye që është bërë ligji për shitjen e tokave është vetëm për çufot. Asnjë anglez, as italian kam shpjeguar ne kaluar metra katror ato që 2 hektarë poshtë. Nuk do merrem sot me atë. Eksakt, jo, që mos se ka shumë njerëz që mezi po e presin pa durim atë lajmin. Dhe këta zagarët tanë partive të vogla janë më të ligjsa ata të vjetrit. Se janë më lëpirësa se ata të faktën e krijuan një lloj pushteti dhe dinë me bë pazar. Këta janë kështu lëpirësa se këta lëpien, e di se lëpin këta, e di se kanë llapë këta për lëpir. Ke korridori i ambasadës së Izraelit ore. Po. Thjefsha Berisha e Rama bashkë. Këta janë më lëpirësa, këta e kanë qunë. Koncepti është që këta lëpirësa tanë nuk guxojnë të artikulojnë problemi real. Që Shqipëria, njësoj si që ishte në varësinë e Jugosllavisë 44-48, do bërë Republika 7 Jugosllavisë, Shqipëria ka kaluar në varësi të plot 100% të Izraelit. Dhe luftrat e kohës atërshme, të brenda blokut komunist Tito, Rushove, Stalin e kështu me radhë, në kohën e re, në çastin që ndodhemi, është një përplasje gjeopolitike europiane ku asnjë nuk guxon në Europë të përmend problemin e çufave. Ta shpjegoj pak. Harroje që po të merresh në intervistë ambasadorin gjerman të guxonte të thoshte ne i llaf për këtë gjë. Pse? Sepse çufot me njëherë do të fillonin luftën e të gjitha formave financiare, bankare, ekonomike, lloj-llojesh, ma çështë do guxon të artikulonte këtë fjalë. Dhe gjithë diskutimi bëhet për kokainë. Korrupsionin. Askush flet për probleme real, sepse gjithmonë në gjuhën diplomatike ky problem nuk ekziston. Është fake. Por në fakt është thelbësor. Pse është thelbësor? Ta shpjegoj pak. Është thelbësor sepse varet gjithë struktura e doktrinave tyre ushtarake që krijohet një bazë Samson, një ishull Samson që kontrollon gjithë Europën për shkak të kushteve që ndodhet dhe të papërgjegjshmërisë që ka është ishull privat. Nuk është ushtarak. Ma kuptove logjikën. Pra de facto është ushtarak. De jure stacion meteorologjik brenda një resorti turistik. Kurse ajo Pashalimani është një kantier privat biznesi që ka Shqipëria, me riparuca anije. Në fakt, vetëm Turqi mund të jesh informacioni që si ha shumë për të qenë të kujdesshëm se gjërat janë të qarta. Më kuptove logjikën. Dhe thelbi i kësaj historie ka të bëjë me faktin që Gjermania sot bashkë me disa ambasada tjera,
Më dëgjon me vëmendje njerëzit që kanë dyshime si nisi protesta, si u mbush protesta. Sa po plasi të nesëm në protestës parë, se e para ishte, siç ta thash, është spontane. Protestën e dytë dhe sidomos e treta telefonuan ditë në hënë, më dëgjon me vëmendje, të gjithë shoqatat që hajshin bukë me para ambasadash, për shkak se ti e di, në moment që u pre nga ambasada amerikane burimi financiar i shoqatave sorosiane, pati një tkurrje kolektive ndaj financimit me bukë të mercenarëve të Sorosit në Shqipëri. Dhe gjithë ambasadat i thanë shoqatave që kishin dhënë lekët, çoni njerëz, se ndryshe s'ka më lek. S'ka leka. Prandaj shef ka shumë Sorosian aty. Ka shumë shoqata. E kuptove logjikën. Sepse Rama prodhoi një problem global për shkak të hallit që e zuri që s'po e blende do familjen Trump. Ja dha gjithë Shqipërinë Izraelit me vrap, ndërkohë që duhet të jepte me faza, pra po shpejtoi një procedurë dhe ti e di zullumi kputet ku trashet. Dhe Shqipëria sot është problem europian masiv. A është amerikan? Sa dush. Pse nuk duket? Sepse askush mund të flasë për çufot. Për çfarë flasin? Kokaina. Kokaina është flamingoja i Samsonit. E kuptove logjikën. Flamingoja i Izraelit si format. Ne themi flamingo se du më shpëtu nga shpopullimi, ata thojnë kokaina që të mos thojnë Izraeli. Të gjithë din tashmë që Shqipëria shitur Izraelit. Turistët izraelit nuk i shef rrugëve. Vinë me gujdat e tyre turistike që flasin hebraisht që mos i mori vesh në herë gujda kur marrin dhe plus gujtë shqiptare. Dhe nuk vinë këtu për të shijuar turizmin që vinë gjithë tjerët. Vinë për të parë të ardhmen e tyre këtu. Pra është një turizëm siç e bënin në Gaza, të ditë turizmin e Gazës që bënin çufot në 2024. Se diti, ja? Organizosh në udhëtime me anije në Izrael për të ecur anash Gazës kur bombardoi. Vishë si familje. Dhe u tregonin pronat që do merrnin. E kuptove? Turizmi izraelit në Gazë është një nga ngjarjet më të neveritshme, më të liga, më të poshtra të historisë të krimeve kundër njerëzimit. Nuk ekziston një rast i ngjashëm. Ata mund ta bëjnë. Si ishte ky turizëm? Agjenci turistike izraelite organizon udhëtime me anije gjatë orëve që i kishin planifikuara të bombardimeve në Gaza për ta parë Gazën nga deti. Kur jam qenë i vogël, ka qenë një anije në Durrës që rrinte ke zona ku është pista Kosova, aty ku kam edhe vend qëndrimin tim, ku kam dhe maman dhe përshëndes nëse po na shef. Aty ishte një pistë që ishte një anije e vogël turistike. Paguajmë ne 20 lekë, nuk e marr me 20 lekë, paguajmë 15 lekë. Na hypshin ka anija dhe ne kënaqëm të bëjmë xhiro ke plazhit Durrës. Deri në Golem. Ke fresh. Dhe shifshin plazhin e Durrësit, kur ishim vegjël. Tash i mendoj këtë që thashun ty për Shqipërinë ato kushte etj, se si këta kishin hap agjenci turistike, që do të thonin me anije për gjatë gjithë Gazës që ke pan harti, për të kënaqur duke parë bombardet, por duke parë dhe tokat që do merrnin këta. Ky është turizmi izraelit në Shqipëri. Thjesht nuk ka bomba, nuk ka ushtar, s'ka nevojë. Kemi Ramën e përgjitha. Dhe ata po shohin tokat tona. E diti sa izraelit kanë bler shtëpi në fshatrat shqiptare. Dhe ka ftuar të jetojnë aty pak nga pak. Po ti di se janë ata, fillim i pari, dyti, treti, dhe pse janë aty ata? Ata janë si agent tregtar të tjerëve imobiliar. Ata vinë aty dhe fillojnë të shi negociatat. Të gjithë fshatrat e Shqipërisë, të gjitha malet e Shqipërisë, gjitha kodrat e Shqipërisë, gjitha lumentet e Shqipërisë, gjitha liçendet, gjitha plazhet e Shqipërisë, edhe këto që gëzojnë këta të pasurit shqiptar, ke pasur oligarkët tan, janë gjitha me cen. Do i shkojnë atyre. Absolutisht. Dhe duke që ky projekt është vënë rrezik, themelohet akademia e forcave speciale me izraelit në Shqipëri.
Kishte edhe lajmi që dha Rama me shumë gëzim para disa ditësh, që tani sa Mos më fytyrën e Ramës është sentrifuga, ke makjazh. Okej. Tash po ta shpjegoj pak ç'është akademia.